Është kolegu Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes. Fabiola. 5 raste të reja e qytetit Durrësit. Vijon që çdo ditë të ketë raste të reja me COVID-19. Sa i përket 5 rasteve, Leonida, çfarë informacione ke mundur të marrësh? Në fakt, Fabiola, ka të bëjë me raste, janë raste kontakti të cilat janë shfaqur përgjatë 24 orëve të fundit me COVID-19 në qytetin e Durrësit. Janë raste të cilat janë zbuluar si pasojë e hetimit epidemiologjik që kryen shërbim epidemiologjik këtu në qytetin e Durrësit, por ajo që është më e rëndësishme është fakti që shërbimit epidemiologjik për gjatë ditëve të fundit ju janë vënë në dispozicion vetëm nga 10 tampone në ditë, pra është një numër shumë i ulët në raport me situatën aktuale që po kalojmë këtu në vendin tonë. Pra janë vetëm 10 tampone të cilat ka në dispozicion shërbimi epidemiologjik për të kryer hetimin e nevojshëm që kam përshtypjen si pas edhe ekspertve janë totalisht të pa mjaftushme për të kryer aktivitetin e tyre të përditshëm. Sa ka që një lajm shumë i rëndë më konfirmohet nga familjarët e pacientëve në spitalin rajonal të Durrësit, ku një e prekur me COVID-19, një grua rreth 60 vjeçare, ka qëndruar për 2 ditë në një prej pavioneve të spitalit rajonal, të bashku dhe me personat të tjerë, me pacientë të tjerë dhe me familjarë të cilët shkonin dhe kujdeseshin për të afërmin e tyre i cili do dhe i shtruar në njëri prej pavionëve të spitalit. Pra është një situatë vërtet shumë e rëndë që një person me COVID-19 të qëndroj i shtruar të bashku me pacientë të tjera apo dhe me personat të cilët shkojnë dhe për të shërbyer atyre ku krasë masave që duhet të marrin edhe familjarët, por edhe personeli është shumë i rrezikuar. Ndërkohë, Fabiola, do të thotë që kemi një edhe qytet në Kavajë të cilin e mbuloi unë, janë shfaqur pikërisht 9 raste përgjatë 24 orëve të fundit, 9 raste të cilat janë raste kontaktesh, janë raste të cilat janë pjesë e gjurmimit epidemiologjik të kundrave në qytetin e Durrësit. Nuk kemi të bëjmë të prekur në për personele administratash shtetërore apo edhe kompani të cilat kanë një numër të lartë punojësish të regjistruarës në aktivitetet e sipër. Pra janë raste edhe këto janë raste të shërbimit epidemiologjik i cili kanë ndjekur atë zinxhirin e përditshëm të kontakteve të personave të më prekur për gjatë ditëve të më pashme. Nuk e di nëse kena i të pyetje, Fabiola. Leonida, unë të duhet të ndalesha dhe njëherë të krasti 60 vjeçares e cila është me COVID-19 dhe vijon të qëndrojë në spitalin rajonal të Durrësit. Së pari, 60 vjeçarja është shtruar në spital pasi është konfirmuar pozitiv me COVID-19 apo ka patur sëmundje të tjera shoqëruese dhe gjatë qëndrimit në spital ka rezultuar më pas pozitive me COVID-19 dhe cila është arsyeja që spitali i Durrësit e mban ende në pavion dhe nuk e dërgon në spitalin infektiv? Në fakt është një rast që ka dhënë apilin që prej datës 8 të këtij muaji, ku një zonjë rreth të 60 vjetave është shtruar për arsye të ndryshme, për arsye shëndetësore të mbartura në një prej pavionëve të spitalit të Durrësit. Ka qëndruar aty për rreth 3 ditë dhe më pas është ndjerë se vetë ka kantinuar në shtëpinë e saj. Nuk e di arsyen sepse pse kanë mbajtur kaq gjatë në ambientet e spitalit ose më saktë në njërin prej pavionëve të tij. Por realiteti ky është që prej datës 8 ajo ka shkuar për një problem shëndetësor në spitalin e Durrësit, është shtruar në një prej pavioneve dhe më pas ka rezultuar që ka qenë me COVID-19, më pas janë marrë masa, është dërguar më njëherë për të vetë karantinuar në banesën e saj. Më pas grupi punës që juve më bëni pyetje gjithmonë ka shkuar në ambientet e spitalit dhe pikërisht në repartin ku ajo ishte shtruar, në pavionin ku ajo ishte shtruar, kanë kryer edhe dezinfektimin dhe kanë marrë masat e tjera duke boshatisur atë repat. Leonida, unë të falenderoj për këtë informacion, për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe për sqarimin e të gjithë situatës sa i përket pacientëve dhe të infektuarve të rinë në Durrës dhe në qytetin e Kavajës.